në këtë çast e një konferencë për mediat e ndjekim së bashku. Një gur themeli shumë i fort për sigurin dhe stabilitetin e rajonit ton, që atëhere njare të jashtëzakonshme kanë ndodhur, që kanë të bëjnë me zgjerimin e NATO-s, përfshirë edhe vendin ton dhe vendet tjera të rajonit, që kanë të bëjnë me procese historike të pakthyeshme të integrimit të europian, dhe është kënaqësi që të shohim në një kohë rekord, shteti miri i rajonit ka dëshmuar të jetë kampion jo vetëm në botë në judo, por ka treguar mbi gjitha që mund të jetë kampion edhe në rajonin tonë dhe në nivele edhe më të gjëra përsa i takon demokracisë funksionale, në mënyrë të veçantë përsa i takon zgjedhjeve të lira të ndershme, që janë një problem shumë i madh për vendin tonë, për Serbinë edhe për shumë vende të tjera në këtë rajon. Dhe Kosova ka treguar të jetë lider në shumë indekse që kanë të bëjnë me transparencën, me mirëqeverisjen, me përfshirjen sociale, gjë që tregon se ky është një shtet i suksesshëm dhe njëkohësisht të gjitha përpjekjet për ta dështuar këtë shtet përmes projekteve tinzare për ndryshimin e kufive, për ndarjen e Kosovës, për marginalizimin e saj përmes të ashtu quajturit Ballkani i hapur, kanë dështuar dhe do të dështojnë edhe në të ardhmen, ndërsa besojmë se Kosova do të vazhdojë të konsolidoj arritjet e saj dhe njëkohësisht të ketë vendin e merituar edhe në Bashkimin Evropian edhe në NATO. Atëherë çështja dhe tema për të cilën edhe njëherë do të kërkoja vëmendjen tuaj ka të bëjë me situatën të rëndë edhe dramatike të pensionistëve në të gjithë vendin, e cila ka ardhur duke u përkeqësuar në veçanti gjatë këtyre 11 viteve të qeverisjes nga ana e rilindjes. Edhe nga konferenca e djeshme që zhvillua me shumë drejtues të pensionistëve, të shoqatave të ndryshme që mbrojnë interesat e tyre apo të invalidëve, të punës e kështu me radhë, konstatuam edhe njëherë disa tregues shumë kokfort që jo vetëm tregojnë përkeqësimin e situatës sociale, ekonomike dhe të kujdesit shëndetësor për pensionistët gjatë kësaj dekade që qeverisë rilindja, por njëkohësisht tashmë kjo do të jetë temë kryesore për Partinë e Lirisë për t'i dhënë zgjidhje edhe ligjore, edhe institucionale, edhe ekonomike dhe financiare, dhe për këtë do të shfrytëzoj gjitha instrumentat që ne kemi sot dhe akon të tepër ato që do të kemi nesër në qeverisjen e vendit. Së pari, i tregues shumë kokfort është rritja e diferencuar e pensioneve kur krahasojmë periudhën 2005-2013 me periudhën e qeverisjes rilindjes 2013-2023. Kur krahason këto dy periudha, është e qartë se pensionet e pleqërisë në zonat urbane janë rritur 3.6 herë më shumë në periudhën 2005-2013 sesa në periudhën kur ka qeverisur rilindja 2013-2023. Po kështu, pensionet familjare në zonat urbane janë rritur 2.3 herë më shumë në periudhën 2005-2013, pra para rilindjes, krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Ndërsa pensionet e pleqërisë në zonat rurale janë rritur 6.4 herë më shumë në periudhën 2005-2013, krahasuar me periudhën e qeverisjes së rilindjes 2013-2023. Ndërsa pensionet e invaliditetit në zonat rurale janë rritur 5.1 herë më shumë në periudhën
para rilindjes krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Dersa pensionet familjare në zonat rurale janë rritur 3 herë më shumë në periudhën para rilindjes, pra 2005-2013, krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Njëkohësisht, një tregues tjetër është se çfarë ka mbuluar rritja e pensioneve në periudhën para rilindjes 2005-2013 krahasuar me periudhën e rilindjes 2013-2023. Nga të dhënat e FMN-s, del qartë se në periudhën 2005-2013, inflacioni në 8 vite rezulton të jetë 20% dhe rritja reale ekonomike 40%. Dhe në këtë periudhë rritja e pensioneve të pleqërisë në zonat urbane në 8 vite është 74%. Një rritje që ka mbuluar jo vetëm rritjen e çmimeve, por njëkohësisht ka përfshirë edhe rritjen reale ekonomike. Po në këtë periudhë, pra për 2005-2013, rritja pensionet pleqërisë në zonat rurale është 184%, duke te kaluar së bashku indeksin mesatar të çmimeve, përfshirë dhe indeksin çmimeve të konsumit të mallarve dhe të shërbimeve për pensionistët, dhe po ashtu ka përfshirë edhe rritjen reale ekonomike. Pra, ndërsa rritja pensionet pleqërisë në zonat urbane 8 vite ishte 74%, para rilindjes në kohën e rilindjes është vetëm 25.6% përsa i takon zonave urbane. Ndërsa, përsa i takon pensioni pleqërisë fshatit, pra, nga 184% para rilindjes në 8 vite, është 36% në kohën e rilindjes. Një përkesim dramatik. Dhe këto rritje në kohën e rilindjes të pensioneve nuk kanë mbuluar dot edhe indeksin e çmimit të konsumit të mallarve dhe të shërbimeve të pensionistëve, jo më që të përfitonin pensionistët nga rritja reale ekonomike e vendit, e cila shkon vetëm për PPP-t, që kryesisht vidhen, siç e dinë të tërë. Sa duhet të ishte rritja e pensioneve të pleqërisë nga rritja e çmimeve, si dhe përfitimi i pensionistëve nga rritja reale e ekonomisë kombëtare? Në periudhën 2013-2023, për atë rilindjes, rritja e çmimeve të artikujve ushqimor dhe pije është 59.1%. Pesha e shpenzimeve gjatë sa kohë dhe sot për ushqime për pensionistët është, për të ardhurat e tyre, është 59%. Në këtë periudhë, indeksimi i masës pensionit të pleqërisë do duhet të ishte rreth 40% për të mbuluar rritjen e çmimeve përfshirë të atyre ushqimore, kur ndërkohë indeksimi i pensionit në qytet është vetëm 25.6% dhe në zonat rurale është 36%. Qeveria gjithashtu do duhet konsideronte në rritjen e pensionit edhe rritjen ekonomike në periudhën 2013-2023 në masën 35.5%, gjë që nuk ka ndodhur. Pra, në total indeksimi dhe rritja reale e pensionit do duhet të ishte 75.5% në fund të vitit 2023 krahasuar me vitin 2013. E kjo do thot më konkretisht që pensioni pleqërisë në fund të vitit 2023, pra vitit që lan pas, duhet ishte në zonat urbane, pensioni mesatar i pleqërisë duhet ishte 26.332, pra 260.000 lek të vjetra në muaj, ndërko është 18.822 lek, pra 180.000 lek. Ndërsa në zonat rurale, sot pensioni pleqërisë do duhet ishte 14.477 lek, pra 124.000 lek në muaj, ndërkohë që është 11.239 lek, pra 110.000 lek. Pra, qeveria e rilindjes i ka borç se cilit pensionist në zonat urbane mesatarisht në çdo muaj 7.489 lek, pra 74.890 lek në muaj, që i bie, si që e kemi parasysh, rreth 800.000 lek në vit, dhe po ta llogarisim për 10 vjet, 7-8 milion lek. Dhe në zonat rurale i ka borç 3.238 lek në muaj, pra 32.000 lek në muaj, ose 360.000 lek në vit, pra
gati 3.5 milion lek të vjetra për këto 10 vjet çdo pensionisti në zona rurale. Përse? Për shkak të mos indeksimit të plot mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor dhe po kështu për shkak të mos llogaritjes në kompensimin e pensionistave për shkak të rritjes ekonomike të vendit nga e cila ata janë përjashtuar, pra nga përfitimi prej saj. Pensionistët tani jetojnë në kushtet e varfërisë absolute, sepse vetë vlerësimi i Bankës Botërore për një person me të ardhurën ditë 6.85 dollar konsiderohet në kushtet e varfërisë absolute dhe ne e dimë shumë mirë se gati mbi 90% e pensionistëve tanë janë në këto kushte për të mos hyrë në kategori konkrete, siç është po themi në zonat rurale, ku i pensionist merë 0.82 dolar në dit, apo i pension mesatar mujor familjar në zonat urbane, me 2.98 dolar në dit, e shumë e shumë tregues të tjerë skandalorës që tregojnë një munges totale të kujdesit social ndaj tyre. Një indeks Kokfort i rëndësishëm është shkalla e zvendësimit si raport i masës së pensionit në raport me pagën minimale në shkallë vendi dhe në raport me pagën mesatare në shkallë vendi që është përkeqësuar në dëm të pensionistëve vit pas viti. Pra, në vitin 2013, masa e pensionit mesatar të pleqërisë qytet ishte sa 67% e pagës minimale, ndërsa në vitin 2023, masa e pensionit mesatar të pleqërisë qytet është sa 47% e pagës minimale. Pra ishte 20% më shumë për para 10 vitesh. Dhe ndërko, ishte në 2013 32% e pagës mesatare, dhe tani është 26% e pagës mesatare. Pra përsëri është një përkeqësim në dëm të pensionistëve. Ndërsa masa e pensionit pleqërisë në zonat rurale ishte 34% e pagës minimale në 2013, ndërsa tani është 28% e pagës minimale. Një diferencë e theksuar e masës pensionit mesatar si dhe shkallës së vendësimit krahasuar me vendet e rajonit tonë. Pra po krahasojmë me Fqinjët, po krahasojmë me Kosovën, me shtetin më të ri të rajonit tonë që drejtohet nga Shqiptar, apo po përkrasojmë edhe Maqedoninë që për fat mirë drejtohet përsëri nga një kryeministër shqiptar. Po përkrasojmë edhe me Malin e Zi që është drejtuar për disa vite edhe Malezi me një kryeministër shqiptar, edhe pse shqiptarët atje janë në një pakicë. Madje ngritja më e madhe e pagave ka ndodhur gjatë asaj periudhe. Masa e pensionit në Shqipëri është 1.9 herë më e ulët se në Kosovë, pra gati 2 herë. Po për saksi, po e themi, 1.9 herë më e ulët se sa në Kosovë. Është 2 herë më e ulët se në Maqedoninë e Veriut. Është 2.4 herë më e ulët se në Serbi dhe është 2.6 herë më e ulët se në Malin e Zi. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë, pra duke bërë bashk urbane dhe rurale, në fund të vitit 2023 në Shqipëri është 163 euro. Ndërsa paga mesatare, bruto është 662 euro. Dhe shkala e zvendësimit, pra të pensionit, ndaj pagës mesatare është 24.5%. 24.5%. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë në vitin 2023 në Kosovë është 309 euro nga 163 që kemi ne. Dhe paga mesatare bruto është 643 euro, ndërsa shkalla e zëvendësimit kundrejt pagës mesatare është 48% nga 24%, 24.5 që kemi ne, ata kanë 48, dy fish gati. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë në Malin e Zi në vitin 2023 është 425 euro. 425 nga 163 që kemi ne. Paga mesatare bruto atje është 1018 euro dhe shkalla e zvendësimit të pensionit ndaj pagës mesatare është 41.7% në raport me 24.5 që kemi ne.
Masa e pensionit mesatar të pleqërisë Maqedonisë së Veriut 2023 është 320 euro. Paga mesatare bruto është 886 euro. Shkala e zonësimit kundrejt pagës mesatare është 36.1% nga 24% që e kemi ne. Edhe në Serbi në 2023-in pensioni mesatar masa është 390 euro. Paga mesatare bruto është 1057 euro, shkala e zëvendësimit pensionit ndaj pagës mesatare është 36.9% nga 24% që e kemi ne, 24.5%. Jo vetëm masa e pensionit, nivele minimale për të përballuar kostën e jetesës për ditë me ushqime e gjithçka që është përkesuar, por në mënyrë dramatike kujdesi shëndetësor është rënduar përsa i takon pensionistëve tanë. Dhe këtu nuk do të hyjë në shumë detaje që i theksuam edhe dje, pasi dihet se që kanë hequr pensionistët do mos gjatë pandemisë dhe problemet e reja që po ndeshin edhe për shkak të vetmisë dhe të emigracionit, dihet që kostët e bana dhe shërbimet e tjera shëndetësore nuk mbulohen nga shteti dhe janë papërballueshme me këto pensione që përmëndëm, dhe shumë për tyre sakrifikojnë dhe përkejsojnë me shpeci shëndetin për shkakt pamundësis për t'i blerë këto barna apo për të përfituar shërbime tjera. Ndaj, Partia Liris dhe grupi Yni ekspertëve shëndetësor dhe financiar kanë propozuar dhe jemi të angazhuar. Një, përmbulimin e plot financiar të gjitha barnave që përdoren nga pensionistët dhe të përshkruara me recetë mjekësore. 2. Mbulimin e gjithë shërbimeve mjekësore dhe të infirmerisë në banesë për të gjithë pensionistët me probleme shëndetësore dhe pamundësi për ta marrë shërbimin në qendrat e specializuara. 3. Dhënien e shërbimit mjekësor me prioritet për pensionistët për evitimin e pritjeve të gjata në qendrat shëndetësore apo në spitale. 4. Sigurimin e shërbimeve mjekësore pa pagesë për rehabilitimin dhe fizioterapinë për pensionistët me sëmundje invalidizuese. 5. Sigurimin papagesë të materiale mjekësore të trajtimit pacientë dhe pensionistë në banesë, si dhe të artikujve mjekësor, paterica, karroca, shtretër ortopedik, që mundësojnë lëvizjen dhe pavarësimin jetësor të pensionistëve. Zbatimi e detyruar të protokollave të geriatrisë në qendrat shëndetësore për pacientët pensionistë. 8. Jemi vendosur të japim fund qendrimeve dyfishta për njohjen e kontributeve të pensioneve për kontributit nga ana e qeverisë shqiptare. Dhe lidhur me këtë çështje, ku dihet se qeveria jo mban një standard të fish që njeh kontributet nën 15 vjet të shqiptarëve në rastin e marrëveshje me shtetet e tjera, siç është edhe ai me Italinë, por që padrejtisht qeveria shqiptare përjashton nga skema e përfitimit pensional qytetarët tanë që kanë kontribuar brenda vendit ton deri në 15 vite. Ndaj, për t'i dhënë fund kësaj padrejtësie, Partia Liris do propozoj së shpeti një iniciativë ligjore në parlament për ndryshimin e skemës sigurimeve shoqërore për të mundësuar gjithë atyre personave të cilët nuk i kanë plotësuar vitet e nevojshme të punës sipas ligjit të përfitojnë pension të pjesëm të pleqërisë pavarësisht se kanë më pak se 15 vite punë sipas kontributit të tyre. Politikat që do të ndërmerren dhe amendet ligjore që Partia Liris do të propozojë për t'i dhënë fund një herë për gjithmonë diskriminimit të pensionistëve dhe grabitjes së qëllimshme të kontributeve të tyre në mënyrë që edhe ata të përfitojnë nga rritja ekonomike e vendit, janë pikërisht këto. 1. Indeksimi plot i masës së pensioneve duke llogaritur indeksimin mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor. 2. Indeksimi brenda vitit i masës pensioneve në rastet e krizave apo pandemive për shkak të rritjes së shpejtë dhe të paparashikueshme të çmimeve. 3. Rritjen e pensioneve në raport me nivelin e rritjes reale ekonomike për ta bërë rritjen ekonomike gjithë përfshirëse edhe për pensionistët. Dhe jo përjashtuese për pensionistët siç ka qenë deri tani që gjithë rritja ekonomike shkon për PPP-t. 4. Të konsiderohet i prioritet rritja e të ardhurave të pensionit për gjithë ato kategori që jetojnë në kushtet e varfërisë në 6.85 dollar në ditë. 5. Do të përfundoj strategjia reformës pensioneve përfshi implementimin e shtyllës dytë pensioneve me qëllim të rritjes së masës së pensioneve. Dhe për këtë, Partia Liris do ndërmarr këto nisma ligjore. 1.
do të propozoj një amendament në ligjin e pensioneve për i përfitim në përputhje me masën e kontributit të atyre punojnëse të cilët kanë kontribuar në skemën e pensioneve në më pak se 15 vite. Edhe si kur një vit të ketë kontribuar në skemën e pensioneve një qytetar, ai duhet të përfitoj për këtë kontribut që ka dhënë edhe për një vit të vetëm, jo më për 14 vite e 15 vite. 2. Do të propozoj një amendament në ligjin e pensioneve për ndryshim të llogaritjes indeksimit të masës pensione duke konsideruar rritjen e çmimeve të artikujve ushqimor. 3. Do t'i kërkoj gjykatës kushtetuese të gjykojë mbi shkeljen e ligjit të pensioneve nga qeveria për mos indeksimin e masës pensioneve në përputhje me ligjin përkatës në fuqi. 4. Do të kërkojmë pas vendimit të gjykatës kushtetuese për këtë çështje rimbursimin e plot të pensionistëve për shkak të mos rritjes së qëllimshme të pensioneve gjatë periudhës 2013-2023 nga ana e qeverisë së rilindjes. Tashmë Partia e Lirisë ka nisur një betejë pakthim, që do të jetë betejë politike, parlamentare, ligjore dhe institucionale, jo vetëm për të mbrojtur në të ardhmen, por edhe për të rivendosur të gjitha ato të drejtat pensionistëve që janë mohuar deri më sot, duke garantuar jo vetëm mirëqenien e tyre, por edhe dinjitetin që ata meritojnë në të ardhmen. Lëmosh politika nuk mund të jetë politik e cila nderon çdo lloj qeverie dhe që shërben pensionistëve, këtyre njerëzve që kanë kontribuar kaq shumë për vendin në të gjitha periudhat. Faleminderit. Florida Mingla nga Zëre. Zoti Meta, në dokumentin e bërë publik edhe në media pas krimit të Federatës Opozitës, kemi vënë rë se mungon firma e kreut të LSHK-s, të Shamir Sheu, kreut të PDU-s, Shpëtimi Drisi, edhe gjithashtu i Luzim Bashës. Çfarë argumenti nga dhënë tre personat në fjalë që nuk janë bashkuar me ju? Së pari, mua më është propozuar një dokument si kryetari Partisë Lirisë nga ana e Partisë Demokratike dhe ai dokument i cili është bërë publik, besoj se është shumë parimor dhe është në përputhje plot me qëllimet dhe me objektivat e Partisë Lirisë. Edhe unë nuk kam parë fare se kush e ka firmosur dokument, por e kam firmosur sikur se do të firmosja gjithçka që është pozitive, që i shërben përpjekjeve të përbashkëta për të rikthyer vendin në shinat kushtetuese, edhe për të patur një demokraci funksionale që mbron dhe garanton të drejtat e gjithë qytetarëve shqiptar pikërisht nga arroganca e qeverisë që vjen për shkak të kapjes totale të shtetit. A është Federata e Opozitës nisja procesit të përgatitjes për zgjedhjet e vitit 2025? Dhe nëse po, mund të na spuloni më shumë për mënyrën se si do të vi e përgatitur opozita, cili do të jetë hapi radhës? U besoj se këto janë çështje që janë diskutuar, janë çështje që do të vijojnë të diskutohen. Çështja e zgjedhjeve nuk është e rëndësishme thjesht për opozitën dhe forcat opozitare, është për çdo qytetar të Shqipërisë, sepse kjo braktisje e zakonshme që i ka ndodhur dhe i ndodh vendit vjen edhe për shkak të tyre zgjedhjeve të dhunuara, zgjedhjeve të kapura, zgjedhjeve të trukuara, zgjedhjeve që pamundsojnë qytetarëve shqiptarë të shprehin vullnetin e tyre dhe ikosisht që u vrasin shpresat për një të ardhme të sigurt në një vend ku siguria juridike nuk ekziston më, dhe sigurisht ku nuk ekziston më as siguria e pronës, as siguria e punës dhe as mbrojtja nga arbitrariteti i një shteti që është ndruar në një band plaçkitse. Edhe një pyetje tjetër. Mjafton besoj gjithë të dhënat që dhash për pensionistët për të kuptuar se si janë grabitur në këto 10 vite pensionistët. Gati 7 milion lek i detyrohet
kjo qeveri, çdo pensionisti në zonat urbane dhe gati 3 milion lek i detyrohet çdo pensionisti në zonat rurale. Ku kanë shkuar këto lek? Të 700.000, 800.000 pensionistave? Është një hajdutri që ka shkuar në për offshore. Falë PPP-ve. Zoti Meta, me situatën që ndodhet aktualisht opozita, me zotin Sali Berisha të shpallur në Ngrata dhe përball një procesi gjyqësor, a është menduar që të ketë një emër të ri si kandidat për kryeministër, që ndoshta do të mund të kishte edhe mbështetjen e rrugës Elbasanit? U besoj se është detyre gjithë qytetarëve shqiptarë të refuzojnë këtë qeverisje përjashtuese, bullizuese, intimiduese ndaj tyre, plaçkitse ndaj tyre, treguesi që dhash për pensionistët janë shumë konkret, janë shumë kokfort, por kështu grabiten të gjithë qytetarët në këtë vend në format nga më të ndryshmet, edhe përse takon opozitës, jam i sigur se çdo kandidat për kryeministër pas i diskutim që do të ishte shumë i përgjegjshëm dhe do të ishte shumë më i suksesshëm se kryeministri aktual, i cili pa dyshim që u dhëheqë vetëm në fushën e skandaleve dhe e dini që dje ka përfunduar dhe një gjyq ku njeriu kryesor që ai përdori për të shpallur në Ngrata Sali Berishën apo për të shpallur hero të antikorrupsionit një gjyqtar që shkatroi procesin e ndërtimit të gjykatës kushtetuese për llogaritë rilindjes dhe këtë hero ndërkombëtar global të luftës kundër korrupsionit jo nuk e pam në agendën e fundit të vizitet të rëndësishme në Tiranë, por e pam që Rilindja ta katandiste vetëm me 5 vota si kandidat për antar të gjykatës kushtetuese, sepse kështu e ka Rilindja, Rilindja i përdor, edhe pasaj i flakë si limonat shtrydhur. Ndaj tjeni të sigurt që pavarësisht nga përpjeket e qeverisë të rilindjes edhe të gjithë zëdhënësve të saj mediatik që ushqehen me parate inceneratorve dhe me parate PPP-ve, shumica të cilave janë hetim, pasi diskutim që ndryshimi në këtë vend do të ndodhë, edhe pse do të jetë një proces i vështirë, sepse përballë shqiptarët kanë një regjim mafios. Emri juaj, Zoti Meta, është një opsion i mundshëm për të kandiduar si kryeministër në zgjedhjet e ardhshme? Edhe një herë. Emri juaj, a është një opsion në tavolinën e opozitës? Për sa i takon emrit tim, besoj se emri im do të udhëheqë Partinë e Lirisë, e cila në mënyrë pa diskutueshme jo vetëm do të jetë një ndër tre forcat kryesore politike në të ardhmen, por do të jetë faktor kryesor dhe katalizator për ndryshimin në vend. Unë e kam bërë të qartë dhe Partia e Lirisë ka bërë të qartë se ne preferojmë një kandidaturë sa më gjithëpërfshirëse. Pse i takon të aftësive të mia si kryeministë, ata janë provuar në 2 vite, treguesit e Shqipërisë kanë qenë treguesit ndër më të mirët përsa i takon rritjes ekonomike dhe sidomos kanë qenë më të mirët përsa i takon ritmeve të integrimit evropian në një kohë shumë të shkurtër, por këtu nuk jemi për të shpallur sfidat të tilla, këtu jemi pikërisht për të shërbyer një procesi madhor dhe unë mendoj që do të ekzistoj vullneti për të bashkuar të gjitha ta të cilët janë për t'i dhënë fund kapjes shtetit edhe narkoqeverisjes dhe për këtë do të bëhen gjitha përpjekjet edhe nga Partia e Lirisë. Faleminderit.
Ti ke thënë një herë çështjes së Federatës së Opozitës. Nga dokumenti që firmosët u prodhua edhe një tryez ku ditën e djeshme një ndër çështjet ishte edhe thirrja për protestën e 20 shkurtit. Në deklaratën tuaj, por edhe në përgjigjet, nuk pam një thirrje, nuk dëgjova një thirrje për protestën e 20 shkurtit. E mbështesni këtë protestë, do jeni pjesë e kësaj proteste? Po besoj se jam shprehur edhe përpara që Partia e Lirisë mbështet çdo protestë. Protesta është padyshim shprehjeve të demokracisë. Qetësia absolute ka vetëm diktatura edhe në Vareza, prandaj protestat i shërbejnë shoqërisë, e bëjnë atë më të shëndetshme, e sidomos në kushtet e një narkoshteti, të një narkoqeverisje. Zëri shqiptarëve duhet të dëgjohet, si shpjegohet që 50.000 apartamente në kryeqytet nuk paguajnë drita, janë bosh. A më të ma shpjegoni? Si shpjegohet që rriten disa fish çmimet e banesave në kryeqytet? A mund të ma shpjegoni dot apo jo? I duhet 50 dhe 70 vjet një çifti të ri që të blejë një apartament në kryeqytet. Ndërkohë 50.000 apartamente në Tiranë nuk paguajnë drita, por çmimet e apartamenteve rriten në mënyrë të jashtëzakonshme. Si mund të ma shpjegoni ju këtë mbiçmim të lekut e këtë zhvlerësim të euros? Si mundet? Jetojmë në një regjim mafioz. Prandaj është detyrë qytetarëve, sepse është kosto e tyre, çdo ditë që konformohen, çdo ditë që nuk reagojnë, dhe padyshim është përgjegjësi e opozitës në të drejtim. Kështu që ne kemi bërtirin edhe dje në mbrëmje. Unë kam bërë thirrjen për pjesëmarrjen në 20 shkurt, duke kujtuar se dita e djeshme ishte edhe 2 vjetori i rrëzimit nga gjykata kushtetuese i vendimit parlamentit monist për shkarkimin e presidentit, një nga aktet më skandaloze në 32 vite të demokracisë edhe të pluralizmit, që ishte edhe dështimin atë kohë i përpjekjes për të kapur çdo institucion nga rilindja. Rrëzim Basha, duhet të jetë pjesë e federatës, apo jo? Shiko, unë nuk jam këtu për të përjashtuar askënd që ka vullnet, që ka dëshirë dhe që është i lirë të vendoset përballë narko qeverisë dhe narko shtetit. Kështu që isha sot tu me ju për të ndarë një shqetësim madhor për rreth 700.000-800.000 pensionistë në të gjithë vendin që jetojnë në kushte shumica e tyre të miruara. Nëse pensionist nuk ndihmohet